unë femër me ndihmu çunat, se ai ishte sallore. E pastaj thot burri është burri, ka fjalën, gruaja s'duhet s'duhet të flasi se se është gru, gruaja e martu s'duhet me fol, s'duhet me bo, s'duhet me ashtu. O vllai kush t'i ka dhënë? Shpellar mo shpirt, shpellar mo shpirt. Ore kush t'i ka dhënë ty këtë të vërtetën e botës mo? Thotë e vërtet mes shtëpisë, tre janë tre veta që bërtasin mo vlla, si ka mundësi? Ore mua më shqetëson fakti si hyjnë e si dalin. Edhe Jona, s'jam kap akoma me të se s'më ka ra në qafë. I thot Malborës hapu ti se po shoh unë, po hajde mo mblidhu me grupin ti, se do me ul ti atje në fund tavolinës, me të hap rrugën ne, hajde mo shife këtu, a do me e pa, pse me u hap unë. Ec mos na çaj shumë, se janë bo këtu. O zemra, ajo, ajo sa vjeç është, 45, 50 vjeç. Po në kuptimin që shkon edhe atashohet me i 30 vjeçe. S'di si, si s'e kuptojnë, si s'e kuptun edhe mas prime-it, si nuk e kuptun gabimin. Kush i duartrokiti, kush ju foli mirë. Asnjëri. Rrin te fakiri nuk ju shkon njeri me i thënë as mirëmëngjes as natën e mirë. A, po bukën e dun, se i kemi çu drekë e darkë. Gabim, ju qofshi. Jo, u mendua fakti që për arsye se ky ishte akoma buxheti i javës që ato ishin brenda. Që tani të hajnë kokat. Se dhe Iliri tha jo t'ia çojmë se është smur, më erdhi Mosa, të lutem t'ia çoj se është smur. Në rast se është smur të vi këtu, apo vjen këtu vetëm për na ofendu. Vetëm me bërtit, se me bërtit nuk janë smur, e me sha, ordiner.